Ok, slombera, Mr. Prop ade meni video, ade mi knej. Ok, slombera, sët kena mi u kalzu, kjeri në rritë që e kena morë. A mamo, para se mi janë ismi qëtë video, ju dini shka duni me bo, apo, bane një like qëtë video, tash meni rani, edhe nëse nuk ma keni bo subscribe, shkoni bo mani subscribe, toshti meni rani. Edhe, po, a kalojmë tash rani, kalojmë. Ok, slombera, do të thë që, veç pak, a jetë të minë gjithu të poshta veç rikësu? Veç të naltë, bab, veç ka këmisha. Veç ka këmisha. E, që ashtu mësatin që jam fikan, aden, le dokna ma elegant kështu me këmishbi, për që atan. Elegant, je, bab, mësant të jo. A, por. Ok, kështu që, po, slombera, që kjo është sen i shë e kena marë, është dishka VW Golf, dishka TDI. Po, VW dishka Golf TDI, i ka ka të rota. Një rot këtu e ka. Një që atyja dhe dyja një mrapa i ka. Ka të rota komplet i ka. Ka edhe këtu pasqyra dhe aty ka pasqyre. Këtu me këshyrë vetën mu një djemë. Se sa faceri, ja, beden. Këshyrë dhëmë të njerë, a i kit bërë. Ja, be, farë dhëmë, o birë. O birë, pët, veç pak, shka mujtë nëjë sen tjetër me full. Për që të sen, o birë, se sen zdiun. Ka drita, o birë. Edhe ka drita. Që tu, ka drita. Natën kur te cë rrugë, adin, për me pa. Ka tavan, ngjyre kuqë është, adhe në kjeri kuqë është. Hec, bro. A hecë e ngon? Ngon, bjerë. Dine një, a? Parët, mune të edhe me hecë edhe me ngojt, bjerë. Sa kua i kamre në, bjerë? A ti fore jetu që ti kishëm si typi unë, a ty edhe unë në Nikali, e ti i dy ti kishëm, a? Jo, bjerë, veç ty e në mund, s'pëngje e hecë edhe unë. Dy kali. Mune ti, a? Tesa për dy, tesa për dy, je. Jo, unë e ti, dy kalli. Kështë bje shu janë se një sen për ndodhë një ka. Kështë edhe ti një ka ruju pak. Aha, nejse, kështu që apo hi mërna me pas të shako. Ja, së më ma shpejt. Ose prit njëra që kalzoj dhe të që shpa do këtë prit. Që kjo bro është sani? E, kja rrut bo bje që ka dyrë o bje. Kja rrut që ka dyrë o bje. A, po, ka edhe dyrë, që këtu një dere ka. A dhe, ku e ka, e që, që edhe dera tjetër, bro. A, që ju thash këtu, golf, a përshë, golf, VVV, dishka, spedi, radio VVV-ja. Po, edhe një pasqyrë mërëna ka, birë. Po, edhe pasqyrë mërëna ka, po, prit njerë, birë, se si në mërëna, hala, birë. Pje edhe kariga pas ka, birë, si në restorant të birë. Okej, kështu që, apo i mërëna tash? Esë më shpejt, të birë. Shka qile të birë kjo sen? Kështë birë shtë një atë? Birë, pas pa ka qelë të birë? Me që mi e birë, ti bjerë qëto? A jo, me këton koka, hajtë hinë birë. O birë! Kështë birë pas ka dhe kësien? Në që zonë mua, birë. Telefon o birë pas ka? So telefon kjo, o bëdoll? Qka o birë? Televizora? Televizor, sh**, në mërë. Mas shajbe birë. Hajtë se bëjnë a bipa ta. O birë, dhe në 60 për shkoj, ka o birë? Jo, o birë, nuk është kjo sa shkojnë, o birë, që kjo është ora, birë, ora, adin si në pinishit dhe në 12 që e kena, e që kjo është si pas Kyrgenistanit, birë, majve që pak. Pinishit dhe në 60, e? Po, është si pas orës Kyrgenistan, a bëtin ata 60 orë i konë brutë, nuk i konë 24 orë, po 60 orë, adhe kjo për që ato në shkojnë pi 0 shqit në 60. Për non, që të ka të ema të avancum se na. Po, birë, ka mrapa krevet. Edhe mrapa ka krevet, muni më ullë. Okej, edhe këtu dhe të të kena që të farë pasqyrën mujna me po vetën a e na facer, a si e na facer. Dhe një mësi vetës. Qa dhe që tu që thash muni me këshyrë vetën a e një facer, a jo, që ty e këshyrë një vetën a e një facer, këtu e kena Ervin Bodallën. Edhe, po, tjë të shka muj me thamë. Shë bjerë edhe këtu pas ke pasqyrë, bjerë. Po, birë, edhe aty ka pasqyre. Që edhe dritë pas ka, birë. Edhe drita, viti njërë. A, kështu që pasën, birë, a që kjo është, së pëdit jetë është ka hamamin me bo, që pëthu, birë, me bo najsan. Interesant me bo këtan, ata dhejze, birë. E, o i lodhën, e, normal, o i lodhën. A, një bebyrës të sefrejnë? Sefrejnë, ata dhejze. O, birë, o, birë. Që, dil. E, në bërthuja, që ka jini ti bago, jo? Kik.
A di shë vaj e jak së gërë. I ka se edhe ka nash të duim dhe të shirë. O bir, unë të thash me thonë me ikikikikik. Ski nevoj ti një me tash me iko bir. Ki me thonë ikikikik edhe unë e ko me thonë ikikikikik. A e të më kuptu. Edhe të një një sëmë. Jo, bi, pianistë me ngajt njërë të në ikikik o bir. Pësaro me bo like, share dhe subscribe. Ciao!